Kadole mre të ka? Kadole une, kadole ti se Qy, ej, 14.000 euro kera. I si ka din bajram diçka? Une me 1.200, hajde 1.500 që thaj te. Me mujt me shrit e shakon i lumëta 2.000 Fatmir. Qëke numër e njofshëm bre? 5-5-5, 1-4-5? Po si jo, ti njejt kokën. E qysh, unë po... Ue, unë po shes Renault, a? Shekli një stenit. Njëri pa kerë, anë s'ku me kanë analfabet. S'ku mësë me posë shkollë të kryjnë, mësë me ditë me shkru me lezu. Qashtu. Kjo dhe duke është ashtu katë hezë. Qashtu. Pa kerë, s'ku budal duke është. Hini, a? Jo, ndështë, jo. Bravo, Zotri Bajrami, ma e përtashof. A, normal. Ma e përtashof. Kure ka mi është ndorë, normal që i hen. Hajde. Posht. Hajde, ma nalt. Hajde. Posht. Nalt. A ta pini këtë ujë? Vjerë ma. Ok, Kërri, se kërkosh nuk është! Se unë pepe qelje me qëpak! Se që dritore të marra herë se nuk po moj halë asë më mund, prym? Beste! Tre vllaznit, seriali më i shikuar në vend.